Kështë Michael Bublé, sa më dëgjuat me Feeling Good, varianti live në koncertin e ti. Kemi ardhur tek momenti i rubrikës Media Buzz, jo Media në Autobuz, mëse nga troni. Po se të ta nga troni? Po kanë gata që nga troni rubrikën Media në Autobuz. Aja në Autobuz, yeah. Media Buzz, ku gjdo javë aktualitetin, naturisht përpiqemi që ta artikulojmë me një prej njerëzve që e ndjeka të përsta aferti. Ne sot kemi thirrur kërredaktorin e Fix Fare, Armir Shkurti. Që ne bëhemi të tre, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Kënaqësi të kemi në studio. Është kënaqësi të nder që do vija, është detyrë me ardhmë. Ja, përshëndetje. Faleminderit që erdhe. Nder e thot Tejna, pastaj unë thoj faleminderit që erdhe. Sidoqoftë, tonet e politikës gjatë këtyre, mund të them muajve, se okay, javë janë shtuar pak më tepër, por kanë qenë aq të ashpra sa që ka patur edhe reagime nga njerëzit e thjeshtë në rrugë që thonë se ja mundsi që retorika politike të jetë kaq e ashpër edhe në një moment që njerëzit përgjithsisht duan të festojnë, apo jo sepse jemi në prag festave. Megjithatë, ky prezumimi i budalikut të turmës, prezumimi i faktit që turma mund të haj çfarë do lloj gjëje, po e themi në mënyrë më vulgare nga lideri që mund të thotë çfarë të doj, sepse në koshincën e tij thotë ama ku marrin vesh këta. Mm-hmm. Praktikisht a vazhdon të jetë ende një fenomen që nuk po i çkulet Shqipërisë pas kaq vitesh, jemi në 2009, shekullin 21, ne kemi ende këtë prezumimin e budallait si gjën e parë në politikë. Për popullin. Për popullin. Ideja, ju thatë muaj javën, do thoja vite, le t'i kthehemi drejt, sepse veti fut pikën ke vitet, mbas kaq vitesh, 2009. Është, unë mendoj, është kriza e sistemit. Domethënë, është një sistem i ndërtuar keq, i cili sot ka ardhur dita që të shbohet dhe të rindërtohet. Domethënë, ne duhet të hyjmë në kapitalizëm, se jemi ende pa hyrë në kapitalizëm. Dhe çfarë ka ndodhur? Kjo që po ndodh sot praktikisht, për mendimin tim, gjithmonë, është pasojë asaj që ndodhi në vitin e kaluar, pra verën e vitit të kaluar, ndryshimet kushtetuese. Pra ne kemi instaluar një monarki part-time, një monarki që ripërtritet çdo 4 vjet, ama liderit ne kemi dhënë pushtetin maksimalist. Dhe kjo bën emër stabilitetit. Pra duhet, kur bën ndryshimet kushtetuese në vitin e kaluar, u tha që duhet që ajo që qeverisë 4 vjet qeverisë e rehat. Dhe e vetme gjë që nuk mund të ndodhë në demokraci është qeverisë e rehat. Duhet gjithkohës të ishin ngacmuar nga gjithë opozita, nga gjithë elementet e tjera të shoqërisë që ti të jesh në shinat e drejta. Ju dha ky pushtet, mbas ti pushteti u bë kot zgjedhor, u bën dy. Me si thosh me autorsinë të dyve, autorsinë e konsensus, janë të dy përgjegjës për këtë punë. Dhe sot kthehen ke vota, kërkohet vota, sepse nuk ka motiv tjetër për ta kërkuar, por fund fare ka dështuar gjithë ky sistem. Është ndërtuar një sistem i mbrapsht autokratik, një lloj monarkie po e them, republikane. Dhe sot ka futur njerëzit në këtë lloj ngërçi dhe janë ata që ne i quajmë turma pa të drejtë, që janë të velur, që kanë humbur besimin ke politika në 97, po sot i ka ardhur më e tundës. Janë që dalin në rrugë se duan një gjë, por nuk e dinë se çfarë duan. Janë dhe tjerë që do dalin në rrugë nesër, se nesër është 8 dhjetor. Është 8 dhjetor i rinis, po. Që është një festë tipike nga ato maoistët, ku nxirret populli për të festuar. Domethënë vetëm në demokraci nuk mund të festojë pushteti, nxirrin njerëzit për festuar. Pastaj bëhet. Dinim ne për 1 maj, dinim ne për gjithçka, festoni për lumturinë e popullit. Ne do festojmë, nesër është gallata më e madhe, do dalim, jemi ftuar të festojmë për vizat, heqjen e vizave. Ndërkohë që do të festonte Serbi, do të festonte. Armir, kjo që thua ti është shumë interesante. Megjithatë, konfirmon për të disatën herë që ne vazhdojmë të jemi budallënë vëlla, sepse në momentin që na thrasin për të festuar për nonsense, ne dalim prapë në shes, sidoqoftë jemi prapë 100,000 aty, e kupton? Ja, unë nuk do ta quaj ashtu. Vërtet ka një pjesë të madhe tek ne, edhe brenda nesh një pjesë budalliku. Po dhe një pjesë butallinsh dhe jo butallinsh në masën e madhe, qofse i ndajmë kështu. Historia është që nëse ne na thrasin, ka dhe një marrëdhënie klienteliste me ne. Thash është menduar gjatë gjithë këtyre viteve vetëm për shqiptarën si votues, për t'ia marrë votën dhe për t'ia këmbyer në diçka. Kjo është vërtet. Pra, nesër do dalin në shesh të gjithë ata që janë administratë, siç kanë dalë këto ditë gjithë ata që kanë punuar në përbashkirat socialiste, okay. Bashkë me njerëzit e tjerë që kanë interesat përkatëse. Mjep këtë t'jap atë. Normal. Okay, në aspekt komunikativ, natyrisht edhe Fiksi është përpjekur të tregojë se cilat kanë qenë batutat nga ndonjëherë dhe pa sens të njërit krah apo ashtu edhe të krahu tjetër. Po në këndvështrim profesional, tek e fundit, sa etike është dëgjosh edhe të transmetosh politikan, po që s'ke çaj bën se ato kemi dhe në këtë mënyrë flasin, që retorikën e tyre e kanë ashpërsuar jashtë mase dhe tek e fundit publikut i shkojnë mesazhe fort të rënda këtë periudhë. Si zhburrërimi i politikanëve. Do mos e shihni ato se zhburrë. Po mirë, normal. Shikoj, për sa i përket Fiksit, Fiksi është pasqyr. Unë kam thënë me humor shpesh që humori anglez vlerësohet në botë për një arsye madhore, sepse në një vend serioz dhe strukturuar
është shumë vështirë ta gjesh humorin. Kurse në Shqipëri është, Shqipëria është një baçe që prodhon humor, që e prodhon në sasi të mëdha dhe ti mjafton ta këpucësh këtë gjë. Dhe fiksi nuk bën gjë tjetër vetëm këput ato lulet më të pjekura, ato domethënë që kalojnë para hundës dhe ti nuk mund të lësh pa këputur. Kjo pjesa e zhbururimit që thoni ju nuk është e vetmja dhe e sotmja. Tash është pjesa është kulmi i një krize ku ka arritur të përdoret fortore parlamentit që është vendi shenjtë. Pra në parlament Asenver Hoxha nuk ka guxuar të sulmoj ose të përdor tonë të ashpra. Armiqtë vetë ka sulmuar nga plenumet, nga forumet e partisë, po kur nga kuvendi. Po të dilet të flitet 47 minuta për një familje. Ndërkohë që ka të gjitha mundësitë e tjera kryeministri vendit. Ose siç pash sot se përdorin gjithë levat e shtetit. Djem fal, ishte një zëvendës ministër që i bënte shantazh kryetarit të bashkisë, që është kryetari opozitës, që ne do ta shkarkojmë për këtë gjë. Një zëvendës ministër, fjala ministër vjen nga latinishtja e shërbëtor. Zëvendës ministër është një zëvendës shërbëtor. Dhe këta janë shërbëtorët publikut. Mati, jo vetëm aq, ai ishte edhe shumë më tepër se aq, sidoqoftë. Nuk po themi lakej, ne po themi shërbëtor. Tani të dalin këta që i paguhen për të shërbyer publikun, njerëz që duhet të jenë të drejtë dhe serioz në profesionin e tyre, dhe të bëjnë opozitë për opozitën. Kjo do thotë është domosdoshmë ka kaluar çdo lloj caku. Dhe fiksi këtë gjë vetëm e merr dhe ja përmbledh publikut në një minutë. Kaq bën. Pra praktikisht është e pa kuptim të pyes nëse kjo le të themi ky tension komunikimi politik mund të sjellë gjëra të mira për të ardhmen. Jo, ky lloj tensionimi do të e vetmja gjë e mirë mendoj unë, është duke u pjekur plaga. Dhe domethënë nuk ka ku shkon të shpërthej. Unë mendoj që në mënyrë të vetvetëshme, këta që e bën prodhuan tranzicionin, që ushqyen, që janë kthyer po në vitet 90-se, është po një jeta situatë, është po një jeta gjuhë. Domethënë njerëzit menduan se Berisha ndryshoi. Sot po shohim që Berisha nuk ka ndryshuar. Po po shohim që edhe ana tjetër, edhe zoti Rama, është përfaqësues i një të njëjtës politik, pavarësisht se thotë politika re. Është e njëjta politik në forma të tjera. Pra, janë është një etër, e cila sot është pjekur dhe duhet të bjerë. Duhet normalisht të ndryshojë sistemin. Ky lloj sistemi tranzicionit që është, domethënë, se edhe ky ishte një sistem që ka brenda korrupsionin, ka brenda edhe ato mafie. Të gjitha që thuan janë të vërteta, sepse ne i shohim me syton. Ne diskutojmë nëpër kafe, po diskutojmë sot në politikë, po diskutojmë për shantazh ndaj njëri tjetrit. Dhe i gjithë ky sistem dhe gjithë ata politikanë të lidhur në këtë formë me krimin, me korrupsionin, me të tjerë, këta duhet të ikin bashkë me politikën e tyre. Normalisht do të dini vetvetiu, siç dolën këta në skenë, do dalin në skenë edhe të politikë tjetër. Megjithatë, një pjesë e mirë atyre që ndjekin fiksin, presin me padurim ato që nuk shohin lajme. Nëse në lajme janë ato që sinkronet le të themi pranueshme të tjerë, është një informacion suplementar, po në një këndvështrim më interesant ose në një këndvështrim alla fiks, le të themi presin batutat më pikante. Po sa e vështirë është rrish dhe të presësh një politikan apo ta zbardhësh apo të rrish gjithë kohën duke krehur materialin deri në gjetjen e asaj që mund të jetë batuta më pikante e tij. Pra, do të them, mundimi i gazetarëve të fiksit në krahasim me ne të tjerët që përpiqemi të marrim thjesht kontenutin më ose përmbajtjen më cilësore. Shikon, më pëlqen loja fjalëve të zbardhësh një politikan. Shumë e vështirë zbardhësh një politikan. Ndërsa batutat vijnë vetvetiu. Ne kemi një sektor monitorimesh, që janë ekip i mirë dhe i kompletuar, i cili në çdo çast vjen dhe të nxjerr syt me batutat. Tha këtë, tha atë. Plus ato janë publike, domethënë nuk është se ne investigojmë mbas kuintave se çfarë do thojë njëri, çfarë do thojë tjetri. Ja, absolutisht. Të gjitha janë publike dhe thjesht neve i marrim dhe bëjmë atë që ndërkohë që duhet bënin të gjithë televizionet për mendimin tim. Jo, unë mendoj që jo, më fal, duhet të shpjegoj një gjë. Okay, e gjithë gazetaria, ndërkohë që rinë si stativ mikrofonash, pra kanë mikrofon në dorë dhe mbajnë dhe dëgjojnë kështu në mënyrë pasive. Çdo politikan. Normalisht duhet i bëjnë këto pyetje që i bën fiksi, i cili në vetvete është dhe emision satirik, se në vetvete është emision investigativ dhe informues. Po është edhe satirik sepse ashtu është forma. Unë mendoj që ka plot gjëra, të cilat plot batuta që duhet bëhen flak për flak nga gazetarët e tjerë. Ne kemi fatin e madh që nuk bëhen atje dhe jemi shumë komod në punën tonë. Mirë, evidenton gazetarët e fiksit kur i vjen në një grup përgjigje flak për jo, flak. Jo, gazetarët e fiksit janë përjashtuar. Po po, gazetarët e fiksit ja po themun nëse ti shkon si gazetar i fiksit në administratë, ka një mur Berlini, po e quajmë Berlini me që. Po mirë, po është një term që përdoret, nuk përdorni këtë undercoverin ju ti, ti
ku di un gazetar i Voice of America. Po themi një gazetar tjetër. Po tani atyre që janë politik po i thon jeni burra travestita. Bëjmë ne travestimetin. Na shkon kështu burra siç jemi. Nuk është gjë e mirë, nuk është gjë e mirë. Armin Shkurti, kur redaktori i Fix Fare, ai që na dërheq veshin sa herë që ne bëjmë edhe ne për hir të vërtetë bëjmë shumë gaf. Kështu që na monitoro ditë pas dite. Jo, jeni të monitorojnë, po ka të tjerë që nuk jeni të vetëm. Pa diskutim, pa diskutim. Do të bëhet asnjëherë si ai vetëm. Do të themi pas pak çastësh në fund të programit, do të kemi një lidhje